Shikues të nderuar, jemi po gati për sa unë, a më lau anaj sa një jo, shikues të nderuar, është koha për me folë për një sport marcial, luftarak, për Aikido, këtu e keme mësafirë tanë, që do të vinë tashtë me bashkanëzitën këto. Hajde, shkojmë. A du të më folë japonesht, anaj që tjera, dhe të kaj të vjen Aikido. Konnichiwa. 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 Namaj e uen nëndës, ka shenja e një mirë. Mirë, për të vjen. A pri kaj të vjen Aikido? Japonis. Pre japonis, po? Êshtë artë marcial japones. Ta bëj, haj, haj. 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 Êshtë artë marcial japones, cili është zhvilluar gjatë shekullit 20, 1920. Dhe është prej një mjeshtri të madh, që u marrë me disa loje arte marciale, mi po nuk e ka knaqë ajo që me posh dikon, është knaqësi, edhe faktikisht e ka zhvillu një artë marcial që li ka qenë, që e ka pas për princip, që kur kush mos me hup, po. Gjithë kush diçka me fitu, edhe one pse praktikoj, ndoshta kundushtohen erëzoj, mi po edhe aje kupton një sen që do të nuk po duf ka mu bu nervos, jo mënyrë agresive me sulmu, po thjesht me një fjallë edhe ato e marrë në klapën teme, edhe faktikisht bashkona me të. Dhe jo me nda, jo me hu personin, po do të se gjithë i besohet nësaj që është univerzi është një. Po. Edhe krejt e bojna një piesë univerzi, si një puzzle, kur të marim. Ta është puzzle që se një piesë i mungon, a i nuk është e kryme. E a i kidere të mësoni, jo me gjujt njërin, jo faktikisht me menjanu personin, po me afru personin. Dhe në a i kido nuk është sport sulmus, është vetëm mbrojtës. Është vetëm mbrojtës, që e përdor, do të thon, e përdor energjinë tjetrit për me forcën e kundërshtarit lumën e ta. Me forcën e kundërshtarit e devion forcën, e devion sulmin edhe faktikisht ajo bëhet për ty si një lojë që ti me një fjalë çka do që don tani mundesh me bë. Mirë, Aikido praktikohet edhe në Kosovë, apo ju e praktikoni? Prej vitit 2012, Kosovë është bërë për herë parë me trenerin që ne kemi pasur me Zonin Zjavo Brzak. Edhe tash është faktikisht në ato fazat e zhvillimit, gjithmonë të interesum ka. Mirë shumë, do të thonë, njerëzit mundën nëse janë të interesum me do të thonë, me ushtru Aikido, mundën me ardhë, ku mundën me ardhë, sa herë në javë takoheni? Pallatin e Rinis mohon trajnimet, sallën numër 70 mëngjesisht, për salla e mundjes, po që aty mohon edhe Aikido, 3 herë në javë, hanë mërkurë premte, prej orës 21:30, dikon 1 orë gjatë trajnimi. Mirë shumë. Atëherë nëse jeni të interesum për Aikido, mundeni më parasit në pallatin e Rinis, në sallën e mundjes. A prej sa orë fillon zakonisht? 21:30. 21:30. Po prej 21:30, hanë mërkurë premte. Në 3 ditë të javës. E tash do të shohim do demonstrime, çka do ne na demonstru sot? Po një dy teknika interesante që faktikisht mund mi bëj secili, mos më thon atë kur e din punën e teknikës. Është diçka e lezetshme. A shihni edhe vetë specialisht? Hajde të shohim. A do të më shumë kom? Ti deri është, unë me këto vazhdoj poshtë, pastaj qum. Unë një shmas. Të gënë që ajtë i botash? Për momentin, kjo është pjesa që e blokon, ose me më thonë qelsi, ku e neutralizoj kundërshtarin, edhe për kësaj pozitës, kjo të regon që vetë Aikidoja nuk është sulmus, përshkak se këtu muje dhe mi athy dorën, po unë nuk përdu, në vetëm përdu mi abu me dje që... Kam kontrol. Mirë. Hajde. Këtëni pak kam kamira, tash për të bëni... Gjunë të katetetori. Gjunë të katetetori. Pjesa tjetër, e cila po ashtu, kur... Po ashtu, kur të kapët, zakonishtë... Asë një kundër shtarë nuk vjen me ta kapë dorën, me najtë shtu, për zakonisht, kur të kapë, ose shtynë, ose të ngre. E këtë forcën e shtymjes... E përdorë. Faktikisht e mund një farë forme, për forcën e shtymjes që e ka, këta shumë e luj me forcën e këtina. Po. Kosa ka të dorë?
Ndërsa gjuhët e teknikës këtë gashi është shumë edhe njofën edhe në përfilma shumë përdoret. Me një fjallë këtu janë teknikat që luhët me njët e kundërshtarit. Kemi lojdoj teknikat tjerë, mi po kjo është taj përket me njët që mund faktikisht zakonisht një sulm që të vjen rrugës të kapë edhe faktikisht të je gashme me... në poshtë. Tash kjo është në gjendje deri sa unë i thonë më që kjo ka më që, ndryshe deri sa unë e ma është, kjo s'ka dhe të më që. Pak si qenë për dhe vajte. Opa, dullem pak jashtë. Kjo është Aikido Pro, ku, si s'ta me mejrët, nuk është sport sulmus, si ndoshta sport e tjera. Arigato gozaimashita. Ke, falemderit në japonisht, apo, sugoi, pes. Sugoi, ne. Sporti, do më thonë, vjen nga Japonia edhe përdoret ma shumë për mbrojtje edhe për përdorimin e energjisë kundërshtarit për me neutralizu çfarë do sulmi. Mira, kemi edhe një sen tjetër? Kam pritë, da sigurisht Miloti ka pritë edhe mu me mërzu për qasë. Do më një të teknika dhe tyrë dhe kështu. Hajde, pësëm edhe mund do të teknika, të shojnë dhe shikust që ha me mësuat. Pejmë ka kamira, që shtot? Mentor, ha? Hajde. Ka përdojnë? Kosa e dori, kosa e dori. Qashtu? Kjo vjen për mi, nuk është të ngonë, veç me maj që mos me livri që kjo. Oke. Tash, këtë e dorën ka vetje. Nisu në altë. O, dhe e kapë që shtu, ha? Tash mos me ngutë. Veç gjishtë atë qëjtë e poshë. Këto maje statik, veç kjo gjishtë atë qëjtë e poshë. Hajde. Ishtë kështu. Shumë. Hajde dhe njerë, të më thonë e kapë dorën, ajde të këqyri janë shoha, qështu edhe në Kjo është pra Aikido, mundin edhe ju me ushtru Aikido në palatin e rinis prej orës 21:30, qdo të hanët e mërkurë edhe të premte të sala e mundjes. Eta shë pak e kemi përzdi pak emisionin, se patëm njështë që qëtë tash këto, eta shkojmë me motin me gjentëm.